14 vjeç u ko baba jem kur ka luftu. Prekaz jam burrë me luftën e babës Ahmet. Edhe i pjesa kise, le të dyrt. Edhe na për momentin jena këtu në oborrin e kullës të Ahmet Delisë, ti je nipi Ahmet Delisë, apo? Po. A mundesh me më kallzu çka të ka thonë baba për ta, meqenëse ka qenë Për kon? Për Ahmet Delinë. E, për Ahmet Delin, për Ahmet Delin, Ahmet Delia o hershëm edhe Ahmet Delia qitë kullë, në qitë trullë qitu, ka pas ta kushërit tu konë ky Rami Islami edhe Ahmet Delia, kanë nej, kanë bisedu e në hi bandat çetnik me plaçkit nëpër fshatra. Ren, Toroniku atë dikune, to atë nena, ka e një këta nin, baba Ahmeti të bë vllaznillakun, Rami Islamin, Jetullahin, Murselin, edhe këtu të mahallës, dhe të vllaznin në qoftë që na dhinë. Të na kem me sakica nuk i lëshojmë me na bo helal në robën fëmi, edhe qashtu bo, edhe ta na shi ata këtu kanë nej, më kotë me 14 vjeç u ko baba jem kur ka luftu që një, e u kon 14 vjeç, edhe kur ka ardhë, janë ardhë mas pari që të lagjen poshtë, janë hi në Tërnavc, kanë plaçki do atje në Klina, në Tërnavc, e prej Tërnavc i kanë dalë kënena, janë hi këtu në Prekaz, janë hi këtu këta Shapanavit që të poshtë, të Shapanavit që të një poshtë, e kanë plaçkit, aty i kanë marrë në demë dhe Shabanit, ja kanë marrë sahatin, ja kanë marrë sahatin, e ja kanë marrë do lira, ja kanë marrë do lira edhe ja kanë marrë do mish terun. Edhe që të mas shpia ju ndale që është të ndredhin shkue, ju në këta këni po pllakën. E ju ndredhin shkue atje. Qysh bën mu një fakti që je nip i Ahmet Delisë? A nihesh mirë që je pasardhës i një familje aty? Nihem mirë, jem një gjithë mirë që 111 vjetë e ky rasti që ka ndodhë. Jo veç une, po edhe Prekaz jam burrë me luftën e babës Ahmet. Që e ka bo luftën e ta në shi, ata vinë që me azgat që vinë kësaj dhe e shkojnë, këta vinë dhe to baba Ahmet pasha Zotin, hinën shkijet, edhe për në plaçkit, hinën e qështu qështu, ta shi qu i bërtet Murseli, birë bina i sakicat, ja bje sakicat Murseli, edhe kapin sakicat i boza Ramës, që tu që ke shpia Demet Ramës. Thet, mundë se një të nga, taj. Bile i thet, ky Rama ka dalë më su gut, hajde mërë thet më su të të tranundra bethmi. Edhe shkon, atje hin, kur hin një qëllë ka në dyrë, nuk e lëshë me hi mrena. E nalë, shkau, E i thet stoj, nuk di thet çka stoja, çka na bot na i tranu 13 mijë, unë serbisht nëse di, këtu i thojnë Shqipni. Edhe i pjesa kise, le të dyrt, atëherë këtu piskat mrena në shpi, tjerë të hije, edhe ky ta na ishi hin atje aty në dy, në mrena në hajat shpi, se edhe një mytë, ta e gjunë, jo, e merr pushka babën Ahmet. E merr pushka babën Ahmet. Edhe plagohet, koxharon fort, se e pak. Mërselit kapet me ta i biri, fytën, fytë janë nxjerr pushkën e. E janë nxjerr pushkën e t'ja kryset. Një pesa gjashtë e vreti, ky Rama e myt me hu, Jetullahi me hu do e. Qashtu e.